Është arrestuar ish e prori i lartë Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës, Jakup Krasniqi, me urdhër arrest prokurorisë speciale dhe u dërgua për në Hagë pas një bastisjeje 10 orëshe në shtëpinë e tij në Prishtinë. Me urdhër të prokurorisë speciale në Hagë, 10 pjestar të njësisë speciale të Uleksit bastisën shtëpinë e ish zëdhënësit e UÇK-së Jakup Krasniqi. Vëllai Jakup Krasniqit, Daud Krasniqi, rrëfen momentet e para të aksionit të Euleksit. Se unë im dalë gjasht e gjithisim ko pusht, ku do ku vetja 2 orë, me si kemi orë, ku i varë 2 poshe, 4 kjerën, në tonë një në përbivorët të Euleksit, tu s'nita në shka ka bon, e dita që ti shka kohë, ko shka kohë sekundit, kur hek në shke me hinit, këtë i shumë qëtë, e mashtë në kjerë ka po do këtë, edhe polis, si kësha ku shka, e kësi bloko rrugën. Ta kaltur, kër e edhe që ju e rritu Jakupi. Dhe me thonë, s'keni qenë të informuar? Jo, se s'ku ditë. Po likë që s'ka faj. Po e dhjetë ku mua. Nuk e likësit. Po e ju njështë. I deputetve tonë. I presidentit tonë. Po e ty njështë. Ata i ka për armejtë tonin. Ta nuk e të... Të Evropës, se duhet në këtë Evropës. Se më tharën, kështë fa për lërbërinë me rrimë, me të që të minë prezion bandita sim, kriminet sim. Dhe të Lipin kriminet ku janë. Që është për Lipin? A pa thërën, korupcioni, korupcioni, ku a korupcioni? A unë e ku po korupciona? Pas 10 orësh bastisjeje në shtëpi dhe marrjen e pyetje të ish kryetarit të kuvendit Jakup Krasniqi, nga përfaqësuesit e Uleksit dhe të prokurorisë speciale, ai është arrestuar për të u dërguar në Hagë. Avokati i mbrojtës i Jakup Krasniqit, Valon Hasani, konfirmoi se i është ngritur akt akuza në Hagë. Tani sapo është nisur për në Hagë, e konfirmuan se është konfirmuar akt akuza kundër tij dhe pritet se shumë shpejt caktohet seanca para dhomave të specializuara. Avokati Hasani bën të ditur se ish zëdhënësi të UÇK-së Jakup Krasniqi i është ngritur akt akuza në ndyshime për vepra që nuk janë specifikuar, por që janë nën jurisdiksionin e gjykatës speciale. Dyshohet për vepra të cilat nuk janë të specifikuara, mirë po, dhe më thonë, janë në kuadrin e veprave të cilat bijnë në juridikcionin e dhomave të specializuara. Urdhër arresti për zotin Krasniqi është bëjë njoftën vetëm sot, dhe më thonë, në momentin kur kanë ardhur në shtëpi, ja kanë dërzuar urdhër arrestin, si dhe urdhërin për bastisje të shtëpisë të tij. Përveç shtëpisë së Jakup Krasniqit në Prishtinë, policia e Uleksit bastisi edhe shtëpinë e tij në Negrocë. Kryetari i Nismës Social-Demokrate, Fatmir Limaj, i përlotur ka folur në një konferencë për media pas arestimit të zyrtarit të lartë të kësaj partije, Jakup Krasniqi, dhe dërgimit të tij në Hagë. Limaj ka thënë se s'ka pasur fare nevojë që prokuroria speciale të veprojë me forca aq të mëdha policore dhe se skenat e tilla janë tërësisht të panevojshme. Kryetari i Nismës Social-Demokrate, Fatmir Limaj, tha se kanë qenë tërësisht të panevojshme skenat e tilla në shtëpinë e Jakup Krasniqit. Sipas Limajt, Jakup Krasniqi kur nuk do të dilte kundër drejtësisë. Pe orës 6 deri sa u përfundua kjo temë, ne mendojmë që ka qenë tërësisht të panevojshme skenat e tilla. Ne besojmë që angazhimi i shumë forcave policore në bastisje ka qenë në disproporcion me nevojën. Ne besojmë që një bastisje tillë, nëse ka qenë nevojshme për drejtësinë, ka qenë mund të bëhet krejt ndryshe, pa pas nevojë për përforcime tilla, pa pas nevojë të shkohet në 6 të mëngjesit, futet në familjen e këtë kohë Covidi, ai asnjëherë nuk do t'i bënte opozit drejtësisë. Ai asnjëherë nuk do të dilte kundër drejtësisë. Ai përkundrazi, vetë jeta e tij flet, e tërë jeta e tij flet lufta për drejtësi, lufta për barazi, lufta për bashkëtesë, lufta për mirëqenie. Limaj u bëri thirrje të gjitha institucioneve të Kosovës që të bashkëpunojnë në mënyrë që drejtësia të vihet në vend. Bëjmë apel gjithë institucionet shtetërore të bashkohemi. Bëjmë apel të opinionit publik, gjithë të bashkohemi.
gjithë kontribuojnë për drejtësinë. Gjithë të mundsojmë që drejtësia të vijë në vend. Betejë sot për drejtësi ka filluar në dhomat e specializuara. Bastisja në shtëpinë e Jakub Krasniqit në Prishtinë kishte filluar në orët e para të mëngjesit dhe ka zgjatur deri rreth orës 16. Organizatat e dala nga lufta UÇK-s kanë reaguar pas arrestimit të Jakub Krasniqit duke konsideruar se çdo veprim i gjykatës speciale jashtë mandatit të saj është i kundërligjshëm dhe kundër kushtetues. Kjo organizat thot se janë duke punuar me deputetët e kuvendit të Kosovës që skadimin e mandatit të kësaj gjykate ta dërgojnë për interpretim në gjykatën kushtetuese. Për bastisjen e uleksit në shtëpin e Jakub Krasniqit ka reaguar edhe Kryeministri Abdulla Hoti duke theksuar se qeveria po i përcjell me vëmendje veprimet e uleksit. Kosova, bartësit e institucioneve si dhe qytetarët e saj në vazhdimësi kanë dhënë shembull të respektimit dhe bashkëpunimit me drejtësinë vendore dhe ndërkombëtare. Njëjtë do të veprohet edhe kësaj radhe me dhomat e specializuara në Hagë, të cilat janë pjesë e sistemit të drejtësisë së Republikës së Kosovës, thuhet në reagimin e Hotit. Ndërsa kryetari LDK-s Isa Mustafa ka thënë se ngritja e akt akuzave dhe arrestimi njerëzve të UÇK-s nuk duhet të kuptohet si dëshmi për fajsinë e tyre. Po ashtu ai ka thënë se besojnë thellë në pafajsinë e luftëtarëve të UÇK-s, sikurse edhe në pafajsinë e Krasniqit, ndërsa ka shtuar se duhet të kenë besim në drejtësinë e pavarur. Bilanc i zi i koronavirusit në Kosovë, 9 pacient kanë vdekur në 24 orët e fundit, ndërsa shënuar rekord infektimësh, 526 kanë rezultuar të infektuar nga 1626 testime të kryera, si dhe 107 pacient janë shëruar. Pas rritjes masive të rasteve të reja me koronavirus, është shtuar edhe numri pacientëve me këtë virus në spitale rajonale. Në spitalin e Ferizajt, 2 pacientë infektuar me koronavirus janë në gjendje të rëndë. Për momentin janë duke u trajtuar 13 pacientë, të cilët disa prej tyre janë të konfirmuar pozitiv, tjerët janë në pritje të rezultatit. Nga këta pacient vlen të theksohet se të gjithë janë në oksigenoterapi, ndërsa prej tyre 2 i kemi në gjendje serioze, të cilet janë duke u trajtuar me ventilim mekanik të modulit CPAP. Edhe në spitalin e Gjakovës është shtuar numri pacientëve me COVID-19. Momentalisht në spitalin tonë janë të hospitalizuar 20 pacient, nga këta 25 pacient janë të konfirmuar pozitiv, pra COVID pozitiv, pjesa tjetër pres rezultatet ose të testohet. 5 nga këta pacient janë në CPAP mas, pra me tumoret e asistuar, një pacient i është intubume, ndërsa pjesa tjetër pacient i kanë gjendën e mirë stabil. Si në spitalin e Ferizajt, ashtu edhe në spitalin e Gjakovës, pohojnë se aktualisht kanë kapacitetet të mjaftueshme spitalore. Spitali Ferizajt gjithsej në total i ka 110 shtretër dhe kapaciteti për hospitalizim është 70. Mirë po, për momentin ne kemi kriju hapsirë vetëm në katin e parë, për arsye se kemi bën ndarje fizike me katin e dytë në mënyrë që të kontrollohet infeksioni brenda spitalor, dhe në këtë mënyrë jemi duke kooperuar me një kapacitet për 40 shtretër dhe mbarësisht prej situatës dhe gjendjes së krijuar, na do të krijojmë domethënë shtretër të tjerë. Aktualisht ne jemi me duke operuar me 85 shtretër, të cilët janë shërbim të pacientëve me COVID. Pra 20% e shtretër janë shërbim të këtyre pacientëve. Momentalisht kemi hapësirë, kemi kapacitete, kemi resurse humane, gjithçka deri tash ka shkuar në rrjetat normale. Sipas të dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, deri më tani janë 21.525 të infektuar me koronavirus. Prej tyre 15.829 janë shëruar, si dhe janë regjistruar 714 raste të vdekjeve.
Edicionin e vazhdojmë me procesin zgjedhor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku gara mes presidentit Trump dhe rivalit Biden vazhdon të jetë e ngushtë dhe është ende e paqartë se kush do të jetë fitues. Sipas projeksioneve të CNN-it, presidenti Trump ka fituar në shtetet që konsiderohen fushbetej në Ohio dhe Florida, ndërsa Joe Biden e ka fituar Minnesota-n. Në disa shtete kyçe mund të nevojitën disa ditë për të numruar të gjitha rezultatet. Për zhvillimet më të fundit atje, ne do të zhvillojmë një intervist me gazetarën e zërit Amerikës Rudina Dërvishit. Përshëndetje, Rudina. Përshëndetje, Leonora. Dy kandidatët për president, Donald Trump dhe Joe Biden, janë në një garë të ashpër dhe rezultati zgjedhjeve duket se do të varet nga të ashtuquajturat shtete fushbetej. Si po ecën numrimi i votave dhe kush po e kryeson rezultatin aktualisht? Në këto momente që ne flasim, rezultatet nuk kanë ndryshuar shumë nga ajo që u duke qartë në orët e para të mëngjesit paktën, deri në orën 3 të mëngjesit këtu kur doli të fliste presidenti Trump. Rezultati deri tanishëm është 227 vota elektorale për zotin Biden dhe 213 për presidentin Trump. E dim që numri magjik është 207 vota, duke e bërë këtë, do më thënë, këtë numër shumë të esëshëm për të dy kandidatët, për të arritur. Me gjithë atë, si që thatë të ju, mbetet në shtetet fushbetej, janë ende të papërsaktuara. Nuk kemi ndonjë surprizë deri tani, doja thosha gjitha këto shtete që janë fituara nga dy bastionet janë pak a shumë ato që priteshin. Shteti i Arizonës është ai që mund të ketë një ndryshim nga era e kaluar, nga viti 2016, ende atje vazhdo numërimi votave, por duket sikur zoti Biden ka një farë e përsie ndaj presidentit Trump. Një shtet shumë rëndësishëm që është në vëmendjen e të gjithëve është pa dyshim Pennsylvania, që ka, duhet themi deri tani, ka 1.2 milion vota ende të panumëruara, që e bën këtë shtet që të vazhdoj numërimin e votave, ndoshta për disa ditë, nuk e dim se sa i shpejt do tjetë rezultati në Pennsylvania. Me gjitha të duhet themi që me këto shifra dhe me numërimin e deri tanishëm të votave të dy kandidatët, kanë një rrugë për të fituar 270 votat elektorale të nevojshme, se si do të arrijet deri aty është ende e paqartë me këtë që tham, me numërimin e votave në këto shtete që janë fushbetej dhe që do të jenë përsaktuese ashtu siç e parashikonin ekspertët. Rudina, është raportuar për ndërprerje të numërimit të votave në katër shtete ku rezultati politik i republikanëve dhe demokratëve është tradicionalisht i afërt. A mund ta konfirmoni një gjë të tillë? Në fakt, unë nuk kam dëgjuar për ndërprerje të numërimit votave, ndoshta është diçka teknike ose përkohshme, ndoshta është lodhja e atyre vullnetarve që numërojnë të vota, që kanë të luar numërimin e votave që në orën 7 të mëngjesit, të disës së djeshme dhe kanë vazhduar për gjatë gjithë natës, ashtu si se thamë, Pennsylvania ka akoma për të numëruar 1.2 milion vota dhe imaginoni fluksin e punës që ka ardhur në shumë nga këto shtete me kushtet e pandemisë, me votimin e jashtëzakonshëm përmes postës, dhe që duhet themi që shtetet të ndryshme amerikane kanë rregulla të ndryshme të votimit, kanë rregulla të ndryshme të zgjedhjeve. Kështu që mbetet ende për të parë se si do të ecë ecuria pra e numërimit të këtyre votave kaq të rëndësishme për këto zgjedhje. Duhet presim. Po. Presidenti Trump ka akuzuar në ndërkohë kundërshtarët për mashtrim për çka ka reaguar ashpër kampi i Bidenit, duke cilësuar si përpjekje të Trumpit për të marrë të drejtat demokratike qytetarëve amerikan. A mund të flitet për manipulim votash siç pretendohet nga ana e presidentit Trump? Një gjë mund ta themi të sigurt që
këtë skenar nuk e dëshironte askush. Nuk është një skenar që disa ekspertë kanë quajtur skenar makti. Është rezultati shumë i ngushtë. Ndoshta me qartësimin, ndoshta do të vijë një qartësim nëse fitohet një numër i konsiderueshëm nga secili kandidat në ditët në vazhdim, por si që duket beteja në këto shtetet përcaktuese do të jetë shumë e ashpër. Të kujtohen ato fletët e votimit, numërimi i votimit në Florida në vitin 2000 dhe shpresojmë që të mos të arrim dhe aty, por është e vërtet që do të mund të kalohet në një skenar të tillë nëse do të hyjë në lojë gjykata e lartë amerikane për të përcaktuar se si do të vazhdojë procesi zgjedhor, se si do të vazhdojë numërimi i votave. Duhet të themi megjithatë se gjykata e lartë është një institucion i pavarur, nuk e ka të detyruar që të thot fjalën e fundit nëse do të numërohen votat, do të vazhdoj numërimi apo jo. Kështu që ndoshta do t'ju mbetet vetë këtyre shteteve për të përcaktuar rregullat e lojës dhe për të vazhduar numërimin e votave. Kështu që është, duhet të themi, një proces apo një arenë ende e pa prekur. Rudina, unë falemderoj shumë për këtë paraqitje dhe do të jemi patjetër në kontakt edhe në edicione tjera pasuese për zhvillimet atje. Faleminderit. Kënaqësi. Pra, ishte drejt për drejt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës gazetarja Rudina Dervishi. Në këtë edicion, përveç informacionit për zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi edhe një analizë të ecurisë së tyre. Profesoresha universitare në SBA, Lindita Camaj, në intervistë për Radio Televizionin 21, për pos për veçoritë e zgjedhjeve dhe të kandidatëve për president, shpreh edhe parashikimet për politikën amerikane ndaj Kosovës pas këtyre zgjedhjeve. Me profesoreshën dhe drejtoren e studimeve postdiplomike në lëmin e komunikimit në Universitetin Houston, Lindita Camaj, bisedoje i kolegja Albulena Nuha. Profesoresh Lindita, si e vlerësoni e curinë e zgjedhjeve, si pas jush, kush do të fitoj, Trump apo Biden? Sa i përket rezultatit të zgjedhjeve, do me thënë kjo është ende nuk kemi një rezultat të qartë se cilin nga kandidatet mund të marrin këtë prezidencën në 4 vjetet e arshme. Mirë po, kjo kretë dhe me të mvaret nga disa shtete, të ashtu të quajtura shtete lekunse, apo swing states, se që quajtë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe disa nga këto janë në pjesën e epërme, në pjesën e apo upper midwest këtu në Amerikë. Ashtu që jemi duke pritur, do me thënë, numërimin e votave, sidomos votave që kanë ardhur me post dhe votave që kanë ardhur, do me thënë, me gjatë fushatës para prake. Ashtu që do me thënë, duhet të shojmë që ka do të ndodhë gjatë ndoshta ditës, ka mundësi që të shojmë dhe një rezultat, apo ndë një lëkundje, dhe ma mirë mendja, po shpresoj që mes larti deri të enten apo të premten dhe të kemi një rezultat. Në fakt, cilat janë përbarësit dhe mangësit e kandidatove Trump dhe Biden? Po shikoni kjo, do me thënë, mbaret se kënë pyet, mbaret se cilë, ku anojnë. Njërën nga, disa nga temat kyqe që kanë qenë, do me thënë, që kanë dominuar këtë fushat, ka qenë, do me thënë, pandemija e koronavirusit, si dhe gjendja ekonomike këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të dy kandidatet, sa për këtë koronavirusit, kanë paraqitur disa opcionet të ndryshme, disa plane për të ndryshme se si ata, dhe më thënë, kanë në plan që ta adresojnë këtë çështje. Derisa prezidenti Trump e ka minimizuar rrezikun e pandemisë dhe ka kërkuar që, dhe më thënë, ekonomia të hapet përkundër numrit të madh të rasteve, dhe më thënë, një valë të tretë ashtu quajtur e rasteve që po e shohim këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në anën tjetër, zoti Biden, dhe më thënë, ka qenë pak me i matur dhe planet e ti të adresojnë këtë çështje janë pak më reale, dhe me thënë, dhe bazohen pak më shumë në shkencë, bazohen në dhëna që i kemi nga mjekët dhe nga fusha mjekësisë.
Pashtu sa i përket ekonomis, edhe këtu kemi dhe me thënë një dalim, sa i përket asaj se si të dy kandidatet shpresojnë të adresojnë ekonomin dhe gjendjen e keqe ekonomike. Në njërën anë, Trump ka kërkuar që ekonomia të hapet për kundër numrit të infektuarve, ndërsa Biden dhe me thënë ka insistuar që kjo të bëhet në mënyrë, dhe me thënë, rast ndaj rast të shohet se si është gjendja në nivele komunale. Dhe për ta është përparësi, do me thënë, shëndeti publik, se sa edhe gjendje ekonomike. Profesoresh Lindita, Trump nuk është zotuar se do të pranoj rezultatin final, verdiktin e votës. Çka mund të prodhoj ky qëndrim? Çfarë mund t'jen pasojat në fakt? Presidenti Trump vesh se ka pranuar fitoren, dhe më ta në përmes llogarisë ti personale në Twitter, si dhe gjatë një adresimi që ka pasur simpatizente të vetë, dhe më ta në ka thënë se fitoria është e tyre. Kjo, dhe më ta nuk është e vërtet, për arsye se votat janë ende duke u numëruar dhe kemi shumë paqarsi, si që tash me heret. Ashtu që, dhe më ta në kjo sinjalizon se zoti Trump nuk do të heqin dorë shumë letë nga dhe më ta në pretendimi se ai është fituesi këtyre zgjedhjeve. Prandaj mund të parashohim se do të ketë një luftë, jo një luftë të mirëfillë, por domethënë në atë aspektin politik, dhe kjo çështje mund të domethënë shkojë deri në situatat e gjykatave. Si e parashikoni qëndrimin e SBA-s në raport me Kosovën nëse fiton Trump, e çfarë do të jetë ky qëndrim nëse fiton Biden? Në të kaluarën, qëndrimi ndaj politikës e jashtme nuk ka ndryshuar shumë, saj përket, dhe me thënë, nuk ka pas dallimet të mëdha mes republikanëve dhe demokratëve, saj përket politikave të jashtme. Mirë po, zoti Trump ka bërë një thyrje të traditës në këtë çështje, sidomos kur kemi parë se gjatë 4 vitet e fundit ai është tërhequr nga paktet ndërkombëtare, dhe me thënë dhe ka marrë vendime unilaterale saj përket çështjeve të nxehta apo konfliktuose në botë, duke përfshirë këtu edhe çështjen e Kosovës. Por, do me thënë, dhe nuk, si pas gjitha integracioneve, këtë do të vazhdoj një politik të tjilë, të jashtme, që ma mërmendja se, do me thënë, duke parë nga qëshja se si shihet rolin i shetë bashkëpora në botë, kjo e minimizon pa këtë rol, sidomos kur, do me thënë, qëshjet janë të tjilë, kur nuk bashkëpunohet në atë fush. Në anën tjetër, zoti Biden, do me thënë, ka sinjalizuar sa i do të shkoj tek tradita e Shtetet Bashkuara të Amerikës që të bashkëpunojnë me partnerët evropian, me partnerët ndërkombëtar në adresimin e krizave të ndryshme. Ai ka sinjalizuar se do të merr një rol pak më aktiv në Ballkan dhe në Evropën Lindore për shkak të ndikimeve që Kina dhe Rusia kanë shtuar gjatë 4 viteve të fundit në atë rajon, dhe zoti Biden dhe politika e tij domethënë është e drejtuar që të kundërvihet këtij ndikimi në rajon, që sipas mendimit tim është një sinjalizim i mirë, është domethënë një benefit që mund t'i shkojë Kosovës në dobi në këtë rast. Mirë po, prapë duhet të shohemi dhe në çmas premtimet paraelektorale mandej më të realizohen kur vi puna tek çështjet konkrete. Faleminderit shumë për kuant tuaj, profesoresh Lindita. Pas sulmeve terroriste në Francë dhe në Austri, shfaqet shqetësimi se me sulme të tilla mund të ballafaqohet edhe Kosova. Njohës të fushës së sigurisë shtrojnë nevojën e integrimit të personave që kanë ngarkesë ideologjike dhe krimin e një jete të barabartë në Kosovë. Sulmi terrorist në Vienë alarmoi gjithë botën. Ky nuk është sulmi vetëm. Para disa ditëve, Franca u përball me sulm që dyshohet se ishte me motive terroriste. Profesori universitari sigurisë Fatmir Çollaka i mendon se as Kosova nuk është imune nga këto raste, nuk e përjashton mundësin që edhe Kosova të jetë rrezikuar nga sulmet terroriste. Sulmet e tilla janë mesazh jo i mirë, përkësisht janë shqetësim sepse
ngjashëm të ndodhë edhe në vendin tonë. Pra, nuk ka vend botë që është imun ndaj sulmeve terroriste, nga se terrorizmi si vrimtari destruktive është kresnusi më serios për sigurinë, jo vetëm individuale, nacionale, regionale, por edhe ndërkombëtare. Domosdoshmë organet e sigurisë duhet të bëjnë punën e tyre, pavarësisht sulmeve të mundshme që mund të kenë ndodhur dhe mund të ndodhin, sepse siguria është kategori variabile, e tham shpesh këtë, që do thotë mund të shumë lehtë atakohet. Edhe njohësi tjetër i sigurisë Skënder Përteshi vlerëson se edhe Kosova është e rrezikuar nga sulmet terroriste. Mendoj që edhe ne jemi të njëjtë rrezikum prej sulmeve terroriste si çdo vend tjetër në botë, për shkak se edhe Kosova është e rreshtuar për krahas vendeve të cilat e luftojnë terrorizmin, edhe Kosova është pjesë e koalicionit global që lufton kundër ISIS-in dhe lufton terrorizmin. Sipas profesorit Çollakaj, Kosova duhet të punojë shumë në socializimin e personave që kanë qenë në luftë jashtë vendit dhe të bëhet riintegrimi i tyre. Duhet të ndodhë deradikalizimi, deindoktrinimi, reintegrimi i atyre shqetarëve cilët kanë ngarkesë ideologjike në baza fetare dhe në baza tjera, të cilët në një mënyrë apo tjetër përfaqësojnë potencial kërcënues për sigurinë. Pra ata persona duhet të rehabilitohen, duhet të risocializohen, duhet të reintegrohen dhe duhet punohet me ta shumë. Këtë spektrin institucional kosovar do duhet punojë secili sipas mandatit të tyre, duke mos i lënë anash edhe pra punonjësit fetar ose më thonë heqësit shpirtëror. Ndërsa njohësi i sigurisë Skënder Përteshi thotë se me masat të sigurisë nuk luftohet radikalizmi fetar. Sipas tij, në Kosovë duhet të krijohet qytetarëve një jetë e barabartë. Kosova të bëhet një vend ku gjithë kanë mundësi, ku ka mundësi për gjithë, të kenë mundësi qofë për punësim, qofë për një jetë më të mirë, të ketë një sëndim sa më të mirë të ligjit, të ketë një besueshmëri ndaj prej qytetarëve ndaj institucioneve të shtetit, të mos të shkapet shteti prej kapës për momentin. Kujtojmë se vitin e kaluar ndodhën dy ndër sulmet më të mëdha në botë në Zelandën e Re. 49 persona u vranë dhe 20 të tjerë u plagosën në rënd, si pasojë dy sulmeve terroriste në dy xhami të këtij vendi. Ministria e Financave Hikmete Bajrami raportoi në Komisionin për Buxhet dhe Transfere lidhur me zhvillimet e fundit në administratën tatimore të Kosovës. Sipas ministrës, shkarkimi i drejtorit të ATK-s Ilir Murtezaj ka ardhur si rezultati shkeljeve që ai ka bërë. Kryetari Komisionit Parlamentar të Buxhetit dhe Financave Hekuran Murati nga radhët e vetëvendosjes kërkoi sqarime nga Ministria e Financave Hikmete Bajrami për pretendimin për biznese që kanë pasur qarkullim 3.5 miliarde nuk kanë paguar tatim. Nuk më kujtohet që për shkarkimet e kaluarat këtë pasur pretendime që tazojmë ka pas qarkullim 3.5 miliard euro për një grup bizneseve nuk ka pagu tatim askush. E kemi një konferencë për media, një drejtor të shkarkuar i cili thot që për shkak se kam fillu me u alëviz strofullin disave, të cilët janë të afërt me këto biznese, pra që po akumulojnë borxhe, po falen tatime, nuk po detyrohen me i pagu, edhe jam shkarku për këtë arsye. Në anën tjetër arsye tim nuk e kemi pra ndonjë keq menaxhim ose këto që i thash sa i përket trajtimit të pabarabartë që bën ATK-ja. Ministria e Financave Hikmete Bajrami kërkoi formimin e një komisioni për hetimin e deklaratave të ish-drejtorit të administratës tatimore lidhur me pretendimet për biznese që kanë pasur qarkullim 3.5 miliarde nuk kanë paguar tatim. Me dalë drejtori i ATK-s, ish-drejtori tash, në konferencë për media një ditë pasi shkarkohet, edhe me thonë që ka pas 3.5 miliard qarkullim, edhe kompanit nuk kanë pagu të atim, dhe më thonë, kjo du të me qenë argument i mjaftushëm për cilin do organ të drejtësisë në këtë rast prokurorin që me umarë me të. Qka ka baj që dy vjetë? Në qofë sa e ka ditë që pas ka pas bizneset të cilat kanë pas 3.5 miliard qarkullim. Edhe unë po ju inkurajoj që me kryu komisionin hetimor. Letë vjen këtu, letë i dëshmon se kush ka pas. Dhe më thonë, kush janë bizneset dhe më kënë kanë qënë të lidhur ato. Në anën tjetër, kur shfuqizon akt emrime, i degradon njërës në atë këtë, dhe merë i avancon të tjiret, dhe kjo është një tregus, që dhe më thonë, po kryohet një struktur për një grup të bizneset të saktumë.
Deputeti nga PDK-ja Kujtim Gashi tha se ish drejtori administratës tatimore Ilir Murtezaj ka pasur performancë të mirë dhe këtë dëshmon edhe raporti i fondit monetar ndërkombëtar. Për ilë kërësisë, une drejtojnë atë kësë fare nuk e një, në jelë jetën ti me më taku me ta. Jo, e kom ju më pa, nuk kam dhe shka personale pëse ka ndohë kjo, edhe njerë nëse më ndëshmë më përgjitë në bikë to që i thash, rrët raportet ndërkombëtare të cëtë, e kanë ndërsu atë kënë për vitin 2019 me një progres të jashtëzakonisht mirë. Ministria Bajrami tha se asnjëherë nuk janë kundërshtuar raportet ndërkombëtare, mirë po si pasaj vështirë të punojë me gjitha ato ankesa ditore nga stafi nda Ilir Murtezajt. Unë kam këtu me dhjetra komunikime dhe cilët në fakt e dëshmonin shkeljen, i dëshmonin këtu përmes ligjeve, përmes ankesave që këshin bote kjo komisioni për shqyrtim të ankesave, shkeljet që janë bo të administrata tatimore, nuk mund është thjesht me i mbyllë sytë, dhe thot me i bo numrat dhe me thonë që është okej, okay, qëfar do loj shkeljet që bo. Deputetja vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila tha se rrethanat e shkarkimit tregojnë më shumë për pastrim politik se sa për struktura organizative. Ministri ju e dini se njëjtën kohë apo të njëjtën ditë zoti Hoti ka shkarku drejtorin e doganave, drejtorin e ATK-s, fillimisht me drejtorin e policisë. Do më thonë nëse ka pas ndonjë arsye që këta të tre të larguhen, do duhet të ishte arsye madhore e krimit të organizuar që përfshin policinë e Kosovës, administratën tatimore dhe doganat. Po jo, si pas logjike së thjesht, prej përvojës institucionale që kemi, jo një ngritje në pozit një asistente në inspektore të tjera. Reagoj deputeti i LDK-s Shkëlqen Hajdini. Lut na shkëlqen kur të flet, nuk jo, absolut. As nuk je avokat këtu, jo, jo. Zotëri Hajdini, zotëri Hajdini. Zotëri Hajdini, jeni punë me fjalën, merr fjalën, le, fal. Absolut. Zotëri Zotëri Hajdini. Ne kemi nevojë me marrë kujtuti mu çfarë? Zotëri Hajdini. Çfarë çka e kemi agjendën e ditës? Po kemi nevojë. Kisha lutë, jo. Ani, merr fjalën dhe bën e pyetje, mas i interesoj. Jo politik jena os. Na jena ish drejtori administratës tatimore të Kosovës Ilir Murtezaj, ditë më parë shkarkuar me vendim të kryeministrit Avdulla Hoti. Vetëm 11 ditë pasi qeveria e Kosovës mori vendim unanim për aplikimin e tarifave të përgjithshme për të drejtat e autorit dhe të drejtat e përafërta, vendosje që ta shtyë zbatimin e këtij vendimi. Nga Ministria e Kulturës nuk kanë dhënë përgjigje për këtë temë, përderisa kanë reaguar përfaqësues të shoqatës për menaxhimin kolektiv të të drejtave të autorit si dhe të Asociacionit të Mediave të Pavarura Elektronike të Kosovës. Vendimin për shtyrjen e aplikimit të tarifave të përgjithshme për të drejtat e autorit e konsiderojnë si një vendim të njëanshëm dhe në dëm të shtëpive mediale në Kosovë. Drejta e autorit është e drejtë e njohur me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Më 19 tetor 2020, qeveria e Kosovës unanimisht aprovoi tarifat e përgjithshme për të drejtën e autorit dhe të drejtat e përafërta. Këtë vendim të qeverisë, Ministria e Kulturës Vlora Dumoshi e konsideroi vendim historik për një të ardhme më të mirë për autorët e krijuesit e vendit tonë. Ju ftoj që të votoni për miratimin e këtij vendimi i cili cilësohet historik për një të ardhme më të mirë për autorët dhe krijuesit në vendin tonë. Faleminderit. Kush është për? Mirë po, vendimi u prolongua 11 ditë më vonë nga ana e kryeministrit Avdulla Hoti, pas një takimi mes tij dhe përfaqësuesve të operatorëve kabllor. Për gjithë këtë ka reaguar shoqata për menaxhimin kolektiv të të drejtave të autorit duke e konsideruar si një vendim të njëanshëm dhe të dëmshëm për shtëpitë mediale dhe krijuesit në Kosovë. Në një prononcim për Radio Televizionin 21, kryetari i bordit të Vapikut, Blerim Gjoci, tha se një vendim i tillë është i papranueshëm. Neve s'na rëton asnjë shpjegim, s'kemi marrë asnjë shpjegim zyrtar, as prej ministrisë, as prej zyrës për drejtës autorit, as prej qeverisë, as prej askujt, domethënë jemi injoru totalisht, është marrë vendimi plotësisht i njëanshëm, pa u konsultuar me neve, madje as me zyrën për drejtën e autorit që ka propozuar këtë tarif. Thjesht një vendim shumë i çuditshëm, vetëm për shkak se përfaqësuesit e operatorëve kabllor janë takuar me kryeministrin. Me këtë vendim të qeverisë së Kosovës nuk pajtohen as në Asociacionin e Mediave të Pavarura Elektronike të Kosovës,
Drejtoresha ekzekutive këtij asociacioni Ardita Zeynullahu tha se një vendim i tillë i dëmton mediat dhe krijuesit kosovar. Jemi thellësisht të zhgënyer për këtë ndryshim që ndodhi apo për këtë prolongim të panevojshëm që ndodhi. Gjatë gjithë kohës në një farë forme kemi kërkuar nga zyra për të drejtat e autorit që të vazhdohet edhe të funksionalizohet edhe Vapiku, dhe në formën që pastaj përmes Vapikut të rimbursohen mediat për përmbajtjen programore e cila ju ritransmetohet prej operatorëve kablor. Por operatorët kablor në vazhdimsi kanë bërë thënë kushtimisht keq përdorime, domethënë ritransmetime të televizioneve pa ju paguar në asnjë rast të drejtën e autorit për ato ritransmetime. Radio Televizioni 21 ka kontaktuar Ministren e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Vlora Dumoshin, e cila na udhëzoi që për këtë temë të kontaktojmë drejtorin e zyrës për të drejtat e autorit, Valon Kashtanjevën. Ky i fundit përmes një mesazhi elektronik ka thënë se nuk e komenton këtë vendim të qeverisë. Në lidhje me vendimin që është marrë nga ana e qeverisë për shtyrjen e aplikimit të tarifave, pasi që është propozimi i ministres dhe vendimi i qeverisë, nuk kam koment. Ajo që është me rëndësi për zbatimin e ligjit për të drejtat e autorit dhe të drejtat e përafërta është që të kemi tarifa të aplikueshme dhe nga të cilat kompenzohen mbajtësit e të drejtave autorët, performuesit dhe prodhuesit e lëndës apo përmbajtjes audiovizuale, përfshirë këtu kompenzimin që duhet bërë nga tarifat transmetuesve në lidhje me përmbajtjen audiovizuale të cilën transmetuesit e prodhojnë vetë. Kashtanjeva, duke mos komentuar vendimin e qeverisë për shtyrjen e afatit të aplikimit të tarifave të përgjithshme për të drejtat e autorit dhe të drejtat e përafërta, kërkoi zbatimin e ligjit. Sipas ligjit për të drejtën e autorit dhe të drejtat e përafërta, kushdo që shfrytëzon materialin e mbrojtur me të drejtën e autorit duhet të bëjë edhe kompenzimin për të njëjtin. Vendi duhet patjetër të ketë tarifa të aplikueshme. Vetëm me tarifa të aplikuara për ritransmetimin e lëndës që mbrohet me të drejtën e autorit, zbatohet ligji për të drejtën e autorit dhe të drejtat e përafërta. Tarifat janë obligim kushtetues ligjor për vendin ton, si dhe obligimi paraqitur në kuadër të zbatimit të MSA-s. Drejtoresha ekzekutive e AMPEK, Ardita Zeynullahu, tha se shtyrja vendimit për tarifat e përgjithshme për të drejtat e autorit dhe të drejtat e përafërta do të ketë ndikim negativ, në veçanti të televizionet. Ndikon definitivisht për shkak se pandemia, e siç e dim, ka ndikuar të hyrat prej marketingut, ekonomia e Kosovës është siç është dhe marketingu ka rënë dukshëm në për televizionet në Kosovë dhe kjo do të thonë tarifat apo pagesa e televizioneve përmes Vapikut për të drejtat e autorit do të ndihmonte sadopak në fuqin financiare të televizioneve. E kryetari i bordit të Vapikut, Blerim Gjoci, i bëri të ditura kërkesat e shoqatës për menaxhim kolektiv të drejtave të autorit. Ne kërkojmë që të paktën tarifat të rriten, aq sa ka sugjeru eksperti ndërkombëtar, i cili ka qenë i angazhuar nga Komisioni Qeveritar, domethënë nga qeveria. Dhe po ashtu kemi kërkuar që të mos ju falet borxhi kablorëve, të cilët e kanë prej vitit 2013, kur ne i kemi kontaktuar ata, domethënë që duhet të fillojnë të paguajnë për të drejtën e autorit. Dhe po ashtu kemi kërkuar që kjo të mos shtyhet për 1 prill, sidomos në këtë kohë pandemie. Shoqata për menaxhim kolektiv të drejtave të autorit ka kërkuar edhe nga Komisioni i Pavarur i Medjave që të respektoj ligjin mbi të drejtën e autorit dhe të drejtat e përafërta, që të respektoj ligjin mbi KPM dhe rregulloren kushtet dhe termet e përgjithshme të licencës së KPM-s për distribuimin kablor të programeve radiotelevizive në Kosovë, gjithsesi nenin 2.1, pikat 2.1.1 dhe 2.1.3. që të revokoj licencën për operatorët kablor që nuk kanë dokumentacion të plot, gjegjësisht që nuk prezantojnë marrëveshje për të drejtën e autorit. Ish pjesari të UÇK-s Recep Selimit i është konfirmuar akt akuza nga gjykata speciale dhe nesër do të udhtoj për në Hagë. Lajmin e ka bërë të ditur vetë Selimin përmes një postimi në Facebook, ku ka shkruar se sonte në orët e mbrëmjes është njoftuar nga dhomat e specializuara se ka një akt akuz të konfirmuar. Ai ka thënë se po e ndjej për obligim t'ju njoftoj se nesër do të udhtoj për në Hagë që të përballem me këtë sfidë që i është vënë ushtrisë qlirimtare të Kosovës para së gjithash.
Unë përshkoj me kokën lartë dhe kurdo që kthehem, do kthehem po ashtu me kokën lartë, sepse isha, jam dhe do të jem ushtari ushtrisë shërimtare të Kosovës për të cilën jam i gatshëm të jap gjithçka nga vetja ime. Ideali i saj ushtrie të lavdeshme është mbi mua, mbi këdo, mbi gjithçka. Ka shkruar ndër të tjera Recep Selimi në këtë postim ku ka konfirmuar akt akuzën ndaj tij nga gjykata speciale. Sot janë zhvilluar tri takime të xhiros së 11 të Superligës së Kosovës në futboll dhe janë arritur këto rezultate. Trepça 89, Drita 0-1, Arbria 1-0 dhe Drenica 0-0. Ndeshjet të mbetura të kësaj xhiroje zhvillohen të ajtën për ballën Feronike Le dhe Llapi. Do të ndjekim kronikën nga përballjet e zhvilluara sot. Për më shumë informacione, klikoni në portalin tonë rrëtëvënisenit.tv. Mirëmbëjtje.